Horoskopi ditor 14 djetor 2023 Parashikimi i vjedhe Dashi Kjo është koha e dur për të kënajshur me fantazin, zhvendoson e në një vënd privat me dashurin tuaj, duke o përshëndruar plotësish me njëri tjetërin do të bëni lidhje në të pathyshme. Jeni vetëm, do të takoni dikot të veçantë. Do të bëni si kur ndjeni dhe njëheni prej vitesh. A tjetër, në vënd që t'i shpejgoni gjatë gjithë kohës se qëfar do të dëshironi, këj partner do t'i kuptu vetë dëshira tuaja. Shenja tjetër, Zodia Kale, Demi, do të takoni di këtë veçantë, është një siem rekulueshme që të keni një partner që jo vetëm bështetin të uitën dhe kreativitetin tuaj, por është dhe vetë artist, se bashku mund të realizoni di shumë të mrekulueshme. Ju keni qënë tashmë në një martënje? Kjo do të thotë që i dashuri juaj është duke ju inkurajuar të ndiqni një ëndër të madhe. Futuni në veprim. Qëndrimi juaj i mbërthyer në një rutinë të mrzitshme nuk po ju bën mirë as juve dhe as marrëdhënjes. Binjakët Për ju të dashur binjak thuhet se të punosh të punën e ndërruar duhet që të jeni së pari me derë hapur. Nëse shefi juaj kërkon që të keni më shumë përgjegjësi, bini dakord. Kjo do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të zgjeruar gamën e aftësive. Hedhja poshtë një mundësie të tillë do të bëjë që një rival me tepër ambicie do t'ju akalojë zjedhja ju të konjuve për vendimet profesionale që do të merne, por e mira është dhe ajo që parashikohet për ju është që nuk duhet të dërësojne. Parashikimi për shenjë zodia të gafores. Të parit të cilësive të mira të kështë njëri u bënë më të dashur dhe kjo është një vërtyt që ju ka shushëruar gjithjetën të uaj, por nëse kërkoni për romans, do të gjeni atë në një koncert nëse do të zhvillohet ditën e sotme, në pikpamin e shfaqjes ose në muze dikush ndan si u dashurin për artës dhe kështu që ndoshta do të jetë një ditë me fat për ju. Jo. Luane, tregoni anën tuaj sentimentale. Kjo do të thotë se duhet të telefononi të afërmit tuaj të preferuar të krijoni ndoshta dhe një retrospektiv me albume të vjetra ose të shërbeni një vakt në shtëpinë e gjyshes. Nga krahu tjetër, bërja e diçka e që ju bën të lidhur me të kaluarën ka për të bërë më të lehtë për të qenë të lumtur. Virgjëresha, Një afër mbujar do t'ju hapi disa para për të depozituar, nga kreu tjetër blerja një makinë ose apartamenti, shtëpi e banese, e cila mund të jetë sigurinë që ju e keni ndërruar prej kohësh, do të jetë diçka e dëshiruar. Nëse jeni vetëm, mund të aplikoni për një grant, bursë ose huaj e cila mund t'ju shërbejë në lidhje me planet financiare për të cilat ju keni dëshiruar për të investuar. Peshoria Një akt shërbimi vetëmohues do të lërë një përshtypje shumë të mirë të këtë tjeret nëse po kërkon një pun dhe bën një disa kohë vullnetari për një organizatë për Do të takoni një dikët i cili impresionohet nga dëshira juaj për të parë botu një vënd më të mirë. Nga krau tjetër mosu abitni kur të ofrojnë një pun që ju plëson të gjitha nevojat dhe dëshira tuaja në gjitho kriter. Pra shikimi ju e dhe pra krepin. Bëja shefin vetës duke bjerë ditë që është në modë ose shkone në një spa, ju do të fitoni një shkëllqim tërheqës dhe ndryshimi në pamje ka për të rritur dhe vetë vlerësimi dhe vetë besimin tuaj. Keni shpenzuar shumë këto kohë për të tjerë dhe altruizmi të e përt, do shta duhet të kthesi një bumerang për të menduar më shumë për vete, nëse partneri ju bën një dhurat të shtrejnë, mos e kundër sepse do shta është mirë. Shigjetari Për ju shigjetar të dashur, të duhet se shkoja dur për ti të Disa gjëra në privatsinë tuaj. Dhe në fakt marrje një pushimi nga rutina do t'ju rikthente pasionin. E rëndësishme është të fikni celularin dhe të qëndroni larg nga rrjetet sociale. Do të keni mundësi më vonë për të kujdesur për punën dhe për biznesin. Së pari duhet të kujdeseni për veten tuaj. Nëse jeni vetëm lejoni që një i afërm të të në një takim. Britcjabi. Për britcapin thuhet se duhet të keni diskutimet e zemrës, të cilat duhet i bëni me shumë zemër. E thonë këo në fakt është ngushëllues fakti që të, të tjerët do t'i dëgjojnë shqetësimet tuaja dhe duke u bashkuar forca do të krijoni një marrëveshje më të rehatshme. Mos i trajtoni problemet si luftë. Pushteti, kur të dy bashk do të bëni sakrifica, fitoni një vlerësim me të përtërir në mardhënjen me njëri tjetërin. Kjo do t'ishtë gjëa mërë nësishme dhe voluminose. Ujori Për ujorin në thuet se do t'kemi një tërheqe që eksiston vërtet, një ligjit cilin fakt nëse doni një bëllëk, atër duhet ta mendoni atë. Imagjinoni sikur do të ishte gjithçka për cilën ju do të kishit nevojë kjo gjë, kështu që do ta gjeni shpejt mundsinë për të fituar sa më shumë para, si nevojë e cila ka lindur prej kohës tek ju dhe shenja juaj zodiakale e cila përfaqësohet goxha në kompleksin e inferioritetit parave. Mund të bësh shumë lehtë ai person që dëshiron duke filluar ta mendosh se pari. Peshit. Pas parashikimit të ujorit në fakt, një tjetër të zhvillim për pjesën e peshëve takon në një pushim romantik e cila do të jetë një sugjerim, por vetëm doktorit nuk mund ta sugjeroj dot këtë gjë. Një takim i cili në fakt do thotë një aspekt shumë të mirë në aspektin sentimental, do të dalon një stacion i qeni shumë i zënë për të udhëtuar. Do të jetë momenti i dur ku të afërmit tuaj kanë për të suportuar dhe ndihmuar në punën tuaj derisa të jeni në pushime. Vizitoni në një qytet të vjetër i cili ka për të bërë që të ndiheni mirë.